Përshëndetje nderuar miq të ABC News, do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteorologëve, vranësira të dëndura dhe rreshtje shiu do të mbizotrojnë pjesërisht Europën qendrore, po ashtu dhe Britaninë e Madhe, ndërkohë pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të paraqitet me këllime. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteorologëve, këllime dhe vranësira të lehta do të dominojnë kushtet e motit në territorin shqiptar, vranësirat më të dukshme do të jenë kryesisht në zonat malore duke gjeneruar kështu rreshtje të dobta shiu në ekstremin verior. Kushte këto që do të vijojnë edhe përgjatë pasdites dhe mbrëmjes. Temperaturat ndërkohë do të rritë në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë duke u luhatur kështu nga 15 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 36 gradë Celsius kryesisht në bregdet në mesditë. Era do të vijojë të frymëzimtare dhe e fortë me shpejtësi 50 km në orë dhe drejtim kryesisht veri perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim katërballë. Shohim tani tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Ndjekim grafikat. Shqipëria sot. Europa sot. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, këllime dhe vranësira të lehta do të dominojnë Europën veriore, Europën lindore, po ashtu dhe nga dishullin iberik, ndërkohë motë të paqëndrueshëm me vranësira të dëndura, rreshtje shiu dhe her pasere erë të vrullshme do të ketë Europa qendrore si dhe nga dishulli i Ballkanit. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, nesër Shqipëria do të dominohet nga këthjellimet në pjesën më të madhe të vendit gjatë paradites. Pjesa e dytë e ditës pra pasdite do të vijojë me këthjellime kryesisht në ultësirën perëndimore, ndërkohë kalimin e vranësirës do të ketë në zonat malore. Temperatura ndërkohë do të mbeten konstante në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë duke u luhatur kështu nga 15 gradë Celsius në 36. Era do të vijojë të fryejë lehtë dhe mesatare me shpejtësi 35 km në orë dhe drejtim veri perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim treballë. Ky pra ishte dhe moti për ditën e nesërme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne. Tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Bashkëmbafshëm. Shqipëria nesër. Europa nesër.